E pse na myte me kang rock. Kang rock janë fiks për mjekën. Krusita, në mos mikrofon. Krusita. Po Artan, Ha. prapë s'po marrë përgjigje prej tejet. Si doli shtëpia kështu, jashtë kontrollit? Sa ditë ka? Qytetin e parë. Ha? Qytetin e parë që kanë mirë. Që ditën e parë kur premtoj që do i bëj unë tana, ju s'keni nevojë me ba si gjë, ha? Po. Po, a jeni çu në protestë, a jeni çu me i fol? Jo. Se mu çu? Cila është arsyeja A mu doni çu? me jetu më fratele për smarit? Pse mu çu? Cila është arsyeja? S'ka ndonjë arsye mu çu këtu. Po shef në gjë, ti për shembull ti që ke ardhur që vjen kështu për herë të parë, çfarë impakti ke? A zhurmë? A zhurmë? Po. Po tjetër çka ka? Gjumë. Vetëm gjumë, hipokrizi. Pse gjumë, e? Gjumë, hipokrizi. Aktivitet zero. Fjalë kryq. E kupton? Me rimin në krye. Me rimin. Rimin. Se tash ish, nga miri bëhet rimi. Rimi, rimi. Ka the Rimi. Nga Rimi. Nga horizontale kalohet vertikale tash. Rimi, wake up. Rimi. Prandaj. Ço o lider, se e ke shtëpinë zhul. Ço oriento stafin. Stafin e hotelit. Me në krye rim. Lider me në me në krye. Me në krye Bodyguardin. Mateo. Mateo. Është si, e, është si kur ai filmi i Bodyguardit, a kupton, përfundimisht. A thua? I rri gati, po, po, as bëhet llaf. Është histori e pritur. Prit edhe pak. Juela, vendos mikrofon. Hajde Juela, Juela. Po flasim për ne e tana të dyja. Kush? Po shaka. Pse mos më fol më? A po flasim edhe për të gjithë? Ta nuk çfarë është? Se janë të mijet më po. Aha. Të lutem mos sa të sistemoj se edhe nuk ka hek truni, a mund t'i lejun rrobat kështu? Shkun. Po thash, thirr.